Sot në amfiteatrin e Fakultetit Filologjik të Universitetit Shtetëror të Tetovës, përfaqësuesit e ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Republikën e Maqedonisë, para stafit akademik dhe studentëve prezantuan projektin Fulbright Scholar Program. Programin e lartëpërmendur e prezantoi Ketlin Turek, atashe për arsim dhe kulturë në ambasadën e SBA-s dhe Gazmend Iliazi, asistent për programe arsimore në ambasadën e SBA-s në Republikën e Maqedonisë. Profesorët dhe studentët e UŠT-s shfaqin interesimin e tyre lidhur me këtë mundësi të çmuar që ofrohet për ndjekjen e studimeve pas universitare dhe kërkimeve shkencore në Universitetet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ketlin Turek i shpjegoi në detaje të gjitha përparësitë dhe kriteret e këtij programi dhe njëkohësisht konfirmoi se për programin në fjalë aplikojnë studiues nga shtete të ndryshme në mbar botën. Përfaqësuesit e ambasadës së SBA-ve në vendin ton i falendëruan drejtuesit të UŠT-s për bashkëpunimin e fryqëm dhe njëherit i falendëruan të pranishmit për pjesëmarrjen e tyre. Përndryshe për të gjithë të interesuarit, aplikimi online i projektit Fulbright Scholar Program do të zgjasë deri në fund të muajit dhjetor 2013.